multi, se ci c'è chi ne porta in titolo, multi milionare, multi, non come si chiama sgotto, non c'è tu, non c'è sgotto, un è omnisci, un è omnisci, c'è chi ne prende di restare, cos'è come ormai, c'è io con chi ne mette vetem, un è omnisci, un è omnisci, c'è come un zoo, tonde. Harani tier, nu como tier, une omnisci, nu co tier. Une, numer ne, du, tre, quadr, pes. Gio, sto, tet, non let. Une i com ceta numra, prambi let, nu mandin. Besoni, ju, kini mu knoq ta shmelojnat mia, si që shëshini këtu, background dhe kena Minecraft. Po, une jo mi mësum veç me miliona euro edhe dolar tu i cilë në përdur që ashtu që kjo është një fillim i ri për mu Minecraft e se cila loj tjera që lojna tjera që vim kjo është veç një fillim për mu na pianisim këtu me këtë serverin Hive ju që dini me lujt Minecraft. Mos më gjykoni, ju që s'keni lujt kur Minecraft, ju gjykoni, se e di se as ju s'dini me lujt. Se kjo është veç një fillimi, të këshirim qëtu. A do një mi u ble kështu komplet që është jeni grup, mi u ble, a do një? Ha? Ku po do një? A do një mi u ble krej qëtë serverune? A do një? Ba se e kom ble Game Cost TV-n, ju ble edhe juve. Për mu s'mandin. Hiç, krejt kom i ble une, nuk kom i pas një YouTube kur gjo heq tjetër përveç multimilionare, multimilionare. Shkojmë tash, ku shok kjo, qka do na me lujtna, neve nuk na ndim, a hupim, a nuk hupim, na i kena miliona. Krejt e Minecrafti edhe YouTube-ja është e jona. Po shkojmë që tu TNT run. Hinë mranda, që është duhet me hi? Qa ku jena këtu, këqërëni? Edhe me ra une në fund, katin e fundit, hiq nuk më ndin. Pse hiq nuk më ndin? Se jëmë multi, e ti, multi jëmë une. Multi, nuk më ndin me hub. As të një jetë, 7 veta e në qëtu, prej 24-ve. Qëta 7 vetë me ditë, se e kanë, dikon, kanë e kanë qëtu përbalë, këta ishin orë, kishin bove vrasje me njëherë. Po na, po do na mjanis, tash edhe pak t'jen t'iran. Mosë më gjëkoni edhe njëre, se multi i ka pun dorë. Nese ti më thush, a, ki lujt keq. Trej me një 50 e gojës edhe ki me thonë, ki lujt mirë. Apo një, ose një qinëshe, svarët se ki qmimin. Ti nese thush keq, une ta fus 50 e gojës edhe ti thush mirë. Ska këtu se multi i ka pun dorë. Multi. Hajde multi edhe 10 vetë, edhe heci. Nese, normal që këmë e hu, po kjo qka ka bon këtu, kjo qka ka bon. Për 6 sekonda po starton, për 3, nisu, nisu, nisu. Alo se ja ka nis, me ra krejt, ton, unë jo multi, ra është një katë për fundi. O, multi, multi këtë u rikëtërë si ja, multi, jetu ra, multi, që dikush e paska bove që birën, na do na me shku kështu, u, që shka ra njeri, do na me shku kështu, që o shve, pu, pu, unë e kom hupa, që paret, unë e fitova. Ky map ko ka pak ma i gjon, aty që kom hupu në që kesh me ta, ata nuk u dzojnë me thonë se unë e kom hup, se i paguva. I paguva, ja unë busha gojnë ka ishin evrë, 100 eki. Edhe ata thonë, na kena hup, multi, multi ka fitu. Edhe hecim tash me qëtë map, edhe qëtë map pëbojmë, edhe nuk kena që kam me zgatë ma shumë. Nështë të nga bjenë edhe një i mirë, në basi saj,
Po na nuk do na mudrzu, na le se hupi me kena njejtë si me fitu, edhe me fitu e kena njejtë si kur me hup, për neve o krejt njejtë, na e na multi, na i kena krejt pun dorë. Këta nuk udzojnë me fitu, nuk udzojnë me thonë se kanë fitu, pa thonë une, kini fitu ose nëse si paguj. Si për shambull që kë, me bo, me fitu pare në vend, paret në ngoj edhe kë thot kom hup. Publikit i thot kom hup, apë kuptën? Po nise nga ka dale, nuk e kom hiq për ngut, nuk e kom hiq dert, nuk ma ndin hiq qka bot edhe 6 sekunda. 6 sekunda, nisim. Nisja një që ashtu mle që tu pi he pi shkojmë në qosheve. Ky djali po më shkon qosheve. Që ashtu edhe une shkoj qosheve. Që ashtu une shkojmë bas këtina. Shkojmë qosheve, nuk dona me huk. Thjesht as nuk na intereson a kena me huk. As kena me hup, se na e kena Minecraftin, na i kena krejt punë në dorë, qëre këm dul për para nuk di, qëre double jump, ej, nuk e kom dit për këtë double, nuk e kom dit për këtë double trouble, edhe sa so katë mosëm dhe shto, jena promptin katej, se une me rom t'in katë, krejt t'i mu pagu ka 100 euro. Veç lemni, mos ka bëni me folë, veç që qërë une jëmë këtu t'ash kush bjen pi netit direkt, bjen farbire qëtu. Ta mbaroj une rethin te, mos me mujtë këta me hi, njën i ro, qështu që, e ngushtojmë të në rethin, edhe him tuk cy qështu tuk cy mos mu dërzo mos kjo ka do me hi këto në ik atje ik pianisim edhe këtë gare dhe nuk në andin si që shtash ju e shini edhe vetë, une nuk jom humë së qërëni, une jom fitu së qërëni paret që shpobinë, qëtojnë sekundet e mi, qëtojnë, a pishini paret, na edhe qëtëherë, dona me lujtë, Minecraft, po veç për hatërën e juj, se kini lypë shumë, Minecraft, kom lidzu komente tepër, sot kom lidzu komente ma shumë, se kur, se kur e bleva qëtë channel Game Cost TV, mu duftë, me lidzu pak komente edhe me hi pak muhabet, mu njëftu me juve edhe me këshyrë qka po lypni, qka po dëni, qka pi u pelqen ma shumëti, mos lypni veç GTA, se te une kom e ta bo qëtë, si qëtë loj që është ta kom bo interesant, kom e ta bo GTA, Mickey Mouse me bo me lujt kom e ta bo interesant. A e dini ju atë punë, ja nisim, po kam shkon ky onësh, mos më shko onësh, qka do, që kena me lujt, na kena me boj interesant, edhe pëm vjen shumë mirë se jëm betë këtë katë MOTAT! Kum dull zit njeri që është po hesin këtu për para, sa deshta me thonë jëm betë një katë manel, një 3-4 vetin am betë, unë e rash poshtë, multin e ki gjujt poshtë, po s'ka dertë, multi e bo një pages tona, këtë dujere që ashtu po e kom bo double jump nel, nejrë, qka ka bot me multin, 17 playera, 16 jën bet. Tona të bire kanë bo. S'kom shonë sa qëre ku më dullë qeni, ropi neldit në të shoj poshtë. Po s'ko dert, multi on loj, edhe 15 vetë. Nese multi mbri me hi top 10 që une, një me, jëm bashk me këta, me juve, Minecraft, Minecrafter. Dona me i top 10, top 10, oh my god, që akum kalu tash, nuk pëmbesot,
Nuk po mbesot. Bini more, hupni. Hupni more tramlet. Hupni. Nuk dhe. So kat jon bet. Mosëm hadë ti sa rriti shtu. Rrinë e onën tonde. Unë në rrinë e onë tam. Tramlet vetin am bet. Ma. Ma këtë. Qa ashtu. Veç këtëta. Ma dy kat. Humbja. Humbja. Jo. Jo. Jo.